faleminderit, ndërkohë Migena ka dhe një zhvillim në fleshin ton informativ, tashmë si që ishte përfolur dhe si që edhe u dha lajmi pra dy ditë më parë nga kolegu ju në Sokol Dema, tashmë ka ardhur zyrtarizimi. Tonin Vocaj do tjetë drejtori i ri i policisë kryeqytetit. Pra ky është edhe vendimi firmosur nga ana e drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit Muhamet Rumbullaku. E duhet teksuar fakti se ky është një riktim në këtë detyrë për Vocan, e ka mbajtur edhe më herët në fakt si pozicion në vitet 2009-2010, por njihet tashmë me një karrierë të gjatë në policinë e shtetit, prej disa muajsh mbante detyrën e zëvendës drejtorit të përgjithshëm dhe më herët atë të departamentit policisë kriminale, duke zëvendësuar në këtë detyrë në krye të drejtorisë vendore të policisë së Tiranës Lorenz Paganikën. Ndërsa ditën e sotme është bërë edhe prezantimi i Tonin Vocajt, një nga ndryshimet që ka zgjedhur drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit të bëjë në kuadër edhe të punës së 100 ditëve të para të tij, ku në fakt e kemi nënvizuar dhe me kolegun ton Sokol Dema ku priten ndryshime në kupolën e drejtorive vendore të policisë si në Tiranë, por edhe në rrethe. Sigurisht për t'i dhënë edhe një shtys më shumë punës që ka ndërmarrë vetë Zoti Rumbullaku në drejtim të zbulimit të ngjarjeve të bujshme, por jo vetëm edhe të arritjes të standardeve të ofrimit të sigurisë dhe rendit publik për të gjithë qytetarët. Është ky Zoti Lorenz Paganika, i cili lëso detyrën e ndërsa zëvendësohet nga Tonin Vocaj, i cili do të mbaj pozicionin e drejtorit të policisë vendore të Tiranës. Duhet teksuar se dje Migena, kur u pyet nga mediat në konferencën për shtyp nga kolegët tanë, Paganika tha se unë jam ende në detyrë. Zyrtarisht nuk kam marrë një urdhër për largimin. Ai dje doli në një konferencë për shtyp, ku tashmë u zbulua dhe krimi i ndodhur në vitin 2017, dhe kur u pyetën gazetarët, pra deri ditën e djeshme nuk ishte një vendim, edhe pse përflitej se Tonin Vocaj do të merrte postin e drejtorit policisë së Tiranës. Sigurisht që ardhja e Zotit Muhamet Rumullaku ka bërë që pas më shumë se 100 ditëve të kemi prapë pikërisht këto lëvizje. Nuk është vetëm kjo lëvizje, Zotit Tonin Vocaj i cili merr drejtimin e një prej, le të themi, drejtorive të policive kryesore në vend, sepse është e kryeqytetit, por gjithashtu ka lëvizje të shumta që ka bërë Zoti Rumullaku edhe në drejtori të tjera të vendit, por edhe në komisariate të rëndësishme të Shqipërisë. Megjithatë, Lorenz Paganika, pas këtij pozicioni që mbante në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, do të shkojë në Akademinë e Policisë, një tjetër pozicion që ai do të marrë aty, ndërsa drejtoria vendore e policisë së Tiranës do të drejtohet tashmë e tutje nga Tonin Vocaj. Kemi kolegun Sokol Dema, i cili do t'na informoj më shumë në lidhje me ndryshimet që janë ndërmarrë dhe janë bërë publike ditën e sotme. Përshëndesim Sokol, e kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga redaksia e informacionit. Përshëndetje Sokol, një lëvizje kjo për Tonin Vocaj me ulje apo me ngritje, se nga zëvendës drejtor në drejtor Tiranës, si shikohet? Në fakt në rtil, nëse do ta shohim nga ana e hierarkisë, pra në policinë e shtetit, pa diskutim që i bie që të jetë me ulje të paktën nga ana hierarkisë. Megjithatë, kemi të bëjmë me drejtorinë vendore të policisë së Tiranës dhe praktikisht ndoshta me territorin kryesor ku qarkullon pothuajse i gjithë ekonomia, krimi, por edhe të gjithë situatat e tjera, çfarë praktikisht prap Zoti Vocaj do të jetë në qendër të vëmendjes edhe në muajt në vijim, pavarësisht se të paktën në muajt e fundit si zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit mund të konsiderohet pak si një post në hije për shkak të vetë postit që mban, pra drejtuesi kryesor i policisë, në rastin konkret Zoti Muhamet Rumbullaku. Ndoshta koha më lavdishme e Zotit Vocaj ka qenë disa kohë më parë si drejtor i departamentit të policisë kriminale, por gjithsesi besimi që i ka dhënë, pra një ndër miqët e tij më të ngushtë, siç është Zoti Rumbullaku, për të drejtuar policinë e Tiranës, është për t'i dhënë frymarrje ngjarjeve kriminale, për t'i dhënë frymarrje sigurisë brenda territorit të drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, por ndoshta për të marrë edhe me të gjitha ata efektiv policie të cilët janë bërë faktor në disa komisariate të vendit përgjatë këtij viti, kur të paktën në krye të policisë së Tiranës ka qenë Lorenz Paganika prej pak kohësh. Vlen të theksohet që ky fundit largohet nga kjo detyrë, ndoshta me jetëgjatësinë më të ulët për sa i përket një drejtuesi, pra në policinë e Tiranës, diçka më shumë se një vit në krye të policisë, ndërsa pa diskutim që ajo çfarë duhet të theksuar është se Zoti Paganika për vitin 2022 ka 7 ngjarje kriminale, 5 prej të cilave i ka të zbardhura. Gjithsesi është pare udhës që të ketë lëvizje dhe të ketë një rikthim të Zotit Vocaj në këtë detyrë. Kujtojmë që ky fundit në vitet 2009-2010 ka qenë pra
drejtor i policisë së Tiranës dhe ky është një rikthim edhe një herë tjetër pra në ato çfarë ka kryer edhe më herët. Por ky nuk është vetëm ky ndryshim pra brenda policisë së shtetit. Po, ndryshime të tjera në cilat qarqe, sikur nëse do të ketë lëvizje apo rikthime në detyrë si janë informacionet. Në fakt, prej disa ditësh, media ka njoftuar disa prej ndryshimeve të cilat janë bërë publike, megjithatë që prej momenteve kur lajmi është bërë publik, jo vetëm Report TV, por edhe në mediat e tjera, ka patur një tendencë as për ta pohuar dhe as për ta mohuar pra lëvizjet që do të kryeshin. Në mesin e tyre ka qenë edhe vetë lëvizja e Zotit Vocaj nga Drejtoria e Përgjithshme në drejtim të policisë së Tiranës, por me sa duket ditën e sotme janë pikërisht ato lajme që kemi raportuar më herët për kalimin e tij pra në këtë detyrë të rëndësishme në policinë e Tiranës. Nga ana tjetër, ditën e sotme pritet në fakt që të ketë edhe një ftim zyrtar nga ana e policisë për të bërë të ditura të gjitha ndryshimet të cilat janë bërë nga ana e Zotit Muhammed Rumbullaku dhe që praktikisht përfshin disa qarqe. Duhet thënë disa qarqe kyçe. Ndërto është qarku i Firit, qarku i Vlorës, qarku i Shkodrës, për të cilët tashmë edhe emrat janë bërë publik pra. Ata atyre që në fakt media siç theksova më herët i ka emëruar, por patjetër që nëse do të rikonfirmohen të njëjtat emra, do të jetë vetëm njoftimi i policisë, ndoshta disa orë më vonë për të patur pra një verdikt më sakt. Emrat më të përfolur janë ai ish drejtori i policisë së Tiranës, pra zoti Hodaj, disa vite më parë pritet të marrë drejtimin e policisë së Shkodrës, Niko Brahimaj nga policia shkencore shkon në detyrë në policinë e Thierit, po ashtu lëvizje mendohet se do të ketë edhe qarku i Gjirokastrës dhe një ndër emrat më të përfolur pra për të marrë këtë qark është vetë zoti Panganika, por akoma nuk është e konfirmuar pasi ka disa diskutime që mund të jetë emërimi edhe në Akademinë të Sigurisë, por tashmë duket se ka edhe një dyshim për një emërim të mundshëm në drejtorinë vendore të policisë së Gjirokastrës. Faleminderit, Sokol, për të raportim të drejtë për drejtë nga newsroom-i ynë, ku morëm dhe këtë informacion i cili tashmë është publik edhe në shqiptarja.com.